Fushata elektorale ka prekur nivelin artistik të edicionit të 7 të festivalit të këngës dhe valës Çame të çelur në Sarandë. Duke qenë se këngëtarët dhe grupet folklorike kanë qenë të angazhuar në takimet parazgjedhore, ata nuk kanë mundur të nxjerrin nga repertori i pasur i folklorit Çam këngë valle të reja. Për këtë arsye, sipas drejtorit të festivalit Minella Kureta, janë ftuar të marrin pjesë në edicionin e 7 plot 980 artist nga trojet shqiptare, nga 120 që kanë qenë në festivalet e mëparshme. Këtë vit është një çik, ka qenë gjendja një çik më vështirë duke qenë se ishin zgjedhjet dhe komuniteti i Çam ka qenë edhe grupet kanë qenë të angazhuara për zgjedhjet dhe kanë qenë ngatruara gjërat, prandaj ky vit nuk sjell, mund të them, më shumë vlera na komuniteti Çam, po ka sjell artistë të shquar përshëndetës, ka sjell grupe të shquar me fjalën e tërë trevat. Organizimi i këtij festivali nisi 7 vjet më parë në kujtim të genocidit ndaj popullsisë Çame, që kulmoi me tragjedinë e Qafë Votës. Për gjatë 10 ditëve në vazhdim, qytetarët e Sarandës si dhe pushuesit vendas dhe të huaj do të mund të ndjekin pjesët artistike të artistëve shqiptar nga gjithë Ballkani.